Një Integrated Development Environment është një program ku mund të ndërtojmë dhe ekzekutojmë programet që do shkruajmë vetë. Aty përfshihet një editor kodi që do e përdorim për të shkruar kodin e programit dhe një debugger për të gjetur gabimet që kemi në kod. Një IDE nuk është e domosdoshme që ne të shkruajmë programe, por për një programues fillestar është një ndihmë shumë e mirë pasi ofron shumë mjete që e bëjnë shkrimin e kodit më të lehtë. Në këtë kurs do përdorim IntelliJ IDEA, IDE-n për Java krijuar nga JetBrains. Shkojmë në faqen zyrtare të kompanisë, klikojmë mbi IntelliJ IDEA dhe shkarkojmë versionin Community, i cili është falas dhe mjafton për atë që duam të bëjmë ne në këtë kurs. Kryeni instalimin sipas preferencave tuaja dhe nëse nuk jeni të sigurt për ndonjë ndryshim, lieni siç është dhe shtypni Next. Pasi instalimi të mbaroi, hapni programin. Dritarja e parë kërkon dokument konfigurimi, por ne do lëmë ato zyrtaret. Më pas mund të zgjidhni pamjen e programit, ku un po lë versionin e errët, dhe mund të shtypni butonin majtas që të kapërcej konfigurimet e tjera të cilat nuk na hyjnë në punë. Në dritaren hyrëse, fillojmë të krijojmë një projekt të ri duke shtypur opsionin e parë. Tani mund të zgjedhin tipin e projektit që në rastin ton e duam Java, dhe programi e gjeti automatikisht vendodhjen e JDK-s që instaluam në videon e kaluar. Shtypni Next dhe në dritaren e dytë ju ofrohet mundësia të krijoni një program nga një strukturë e gatshme, por ne duam ta nisim nga zero. Ndaj mos ndryshoni gjë dhe shtypni sërish Next. Vendosini një emër projektit tuaj të parë në Java dhe shtypni Finish. Në çdo hapje të parë, IDE-ja do ju shfaqë një mësim të vogël për të, por unë po e heq opsionin që të shfaqet gjithmonë dhe po i jap Close. Në krah të majt mund të shihni strukturën e projektit me gjithë dosjet dhe dokumentat që përmban. Ndërsa në pjesën e errët poshe, do shfaqet editori ku do shkruajmë kod. Dëgjojmë të erradhës.